Gjenë ora 15:50 minuta në oborin e stacionit policor Tetov me urdhër të gjykatës, zyrtarët policor nga SPB Tetov kanë kontrolluar veturën BMW me targa të Kostivarit, e cila ishte sjellë më datë 2 qershor 2023 nga rruga Videos Milevski Bato. Në shërbimin policor duke vepruar sipas kontrollit aksionit, ku drejtuesi i mjetit, personi GG 32 vjeçar nga Çegrani i Kostivarit, është arrestuar për shkak të vuajtjes së dënimit me burg, por i njëjti nuk kishte pranuar të hap veturën për të kontroluar. Gjatë kontrollit në pranit të pronarit BSH 29 vjeçar nga banjica e poshtë me Gostivarit, në bagazh është gjetur marihuan, një send me mbetje kokaine dhe sendet e tjera. Materialet e gjetura janë konfiskuar dhe pas dokumentimit të rastit do të vijojë raporti përkatës. Gjenë ora 19:40 në bulevardin Iliria në Tetov, zyrtarët policor nga SPB Tetov kanë privuar nga liria personin II 18 vjeçar nga Slatina e Tetovës, pasi që të njëjtën ditë rreth orës 19:00 është raportuar nga personi TA 43 vjeçar nga Falishti i Tetovës se kishte sulmuar fizikisht në objektin e tij avarist. Personi është ndaluar në komisariat dhe pas dokumentimit të rastit do të vijojë para shtresa përkatëse. Mbrëm në policinë e Gosnivarit që e 38 vjeçar nga Nistrova e Rekës së Poshtme, ka raportuar se 40 minuta pas mesnatë në rrugën rajonale nga Zdunj Gostivar, në Gostivar është sulmuar fizikisht nga personi BS, po punohet për dokumentimin dhe zbardhjen e rastit, pas së cilës do të vijojë parashtrim përkatës. Më datë 6 qershor 2023 në ora 18:15 në një qendër tregtare në rrugën Iliria në Tetov, zyrtarët policor nga SPB Tetov kanë ndaluar dy vajza të mitura nga Tetova dhe Sellca e Tetovës. Ata janë kapur teksa kryeni një vjedhje në një lokal shitje. Sendet e vjedhura janë kthyer pronarit, ndërsa të miturat janë ndaluar në komisariat. Pas dokumentimit të plotë të rastit, ndaj tyre do të bëhet kallëzim përkatës. Gjenë ora 14 në SPB Tetov, arë 38 vjeçar nga Siniçani Tetovës ka raportuar se është mashtruar nga një grua për shumën prej 350 euro. Sipas raportit, ata kanë rënë dakord me personin punonjës e autoshkollës që ta ndihmonin të kalonte testin e shoferit, por marrveshja nuk kishte përfunduar, pas së cilës ajo nuk kishte përgjigjur telefonatave të tij dhe ai e kishte kuptuar se kishte qenë mashtruar. Rasti është duke u zbardhur. Mbrëm në ora 23:50 minuta në njësinë e policisë të Arc, 31 vjeçaria SH nga Teartca e Tetovës ka raportuar se rreth orës 19:30 në fshat është sulmuar nga disa qenë ndacak, me çka ka rënë dhe ka pësuar lëndime.